Dashur miq të Radios Ngjallja, ja ku jemi përsëri në emisionin tonë të fundjavës, intervista e ditës me ungjillin e të dielave në kishën tonë ortodokse dhe kemi filluar një periudhë me leximin e ungjillit sipas Lukaj. Dhe kjo e diel është e diela e parë e këtij ungjillori. Dimitër, duke folur për të dielën e parë të ungjillorit Luka, për ungjillin e tij, na tregohet atje se si Zoti Jezu Krisht fton nxënësit e tij të parë. Dhe ajo që na bën përshtypje, ndoshta edhe kjo është edhe pyetja e kësaj interviste, pyetja e parë, është se Zoti fton për të qenë nxënës të tij, ndjekës të tij disa njerëz të thjeshtë, njerëz peshkatar. Pse ndodh kjo? Ungjilli sipas Lukaj që na vjen në këtë të diel bën fjalë për thirrjen e nxënësve të parë të Krishtit. Sigurisht edhe ungjillorët e tjerë bëjnë fjalë për këtë thirrje të nxënësve të parë të Krishtit. Por ungjillor Lukaj, si një ungjillor i me shumë të dhëna historike, duke treguar që është një historian, por dim gjithashtu që ishte edhe një mjek, por edhe një ikonograf në kishën tonë, bazuar në këto të dhëna të këtij ungjillori, ne kuptojmë që nxënësit e parë të cilët Krishti i thret, janë nxënës të cilët zotërojnë, siç na thohet pra konkretisht edhe në këtë pjesë ungjillore që Apostull Pietri zotëronte këtë barkë, këtë lundër, peshkimi, para po tregon për një nivel të caktuar ekonomik që kanë këto nxënës të tij, që bëhet fjalë që thrasi këta nxënës. Gjithashtu kemi informacione edhe të tjera duke na thënë që pjesa më e madhe e apostullit të Krishtit vjen nga Galileja, Galilea kombeve. Galilea e kombeve, që tregon që në këtë qytet jetojnë nga kombe të ndryshme, përjedhoi, kemi të bëjmë me qytetarë që flasin gjuhë të ndryshme dhe në një farë mënyrë mund themi që është një qytet multikulturor edhe multifetar gjithashtu. Kjo tregon që qarkullojnë mendime, ide, jetojnë një qytet që ka një zë të caktuar në atë periudhë. Gjithashtu nxënësit e parë të Krishtit janë pikërisht edhe ata që vinë nga rrethi i ngushtë i pakzorit Joan, siç na jepet dhe kjo e dhënë përsëri nga ungjitë e ndryshëm, duke na thënë pra që i njohin ligjin, njohin profetët. Për të konkluduar çfarë ishin nxënësit e parë të Krishtit, mund të themi që kanë një nivel të caktuar shoqëror, kanë një nivel të caktuar ekonomik, pra vijnë nga një shtresë të caktuar me një nivel ekonomik. Nuk duken që janë të pashkollë, si që ndoshta mund të aludohet ose të mendohet. Sigurisht, pra, edhe që vijnë nga ky rreth i ngushtë i Ioan Pakzorit, për treguar pra një njerëz me nivel shpirtëror, pra, e social dhe ekonomik. Sigurisht Krishti nuk zgjodhi nga pozitat e larta të Romës, pra njerëz të pushtetit, apo ndoshta edhe njerëz të nga Athina, që ishin të filozofisë, për të treguar edhe njëherë që misioni i Krishtit nuk identifikohet me të pushtetshmit, apo me njerëzit e cilët janë të kontradiktave të ndryshme, siç është filozofia në vetvete. Por bëhet fjalë për një mision krejtësisht të ndryshëm nga bota, një mision që ka në thelbë njeriu dhe shpëtimin e tij. Dhe zgjodhi pikërisht këto njerëz të këtij profesioni për t'na treguar edhe një element tjetër të rëndësishëm, që identifikohet me misionin e peshkimit. Njerëz të cilët janë të mirë disiplinuar në punën e tyre, janë njerëz të cilët njohin sakrificat, njohin mundimin, punojnë me orë të zgjatura për të na treguar që misioni i Krishtit i presupozon këto aftësi që duhet i ketë ai që është i thirrur. Dhe prandaj Krishti pra me këtë mënyrë mund të na tregojë dhe dëshiron të na tregojë, besoj se aftësia e një peshkatari është ajo që mundet të transmetojë edhe këto virtyte që ruan pra një profesion i tillë, duhet i ketë ai që është thirrur në misionin e Krishtit, në misionin e tij si bashkëpunëtor të tij. Ne kemi nevojë pikërisht për njerëz të tillë që zotrojnë, që disponojnë këto virtyte të jashtëzakonshme që i zotëron një peshkatar, për të treguar edhe njerëz tjerë që janë njerëz të punës, njerëz të cilët nuk kërkojnë të jetojnë në kurriz të tjerëve, por me punën e tyre, me disiplinën e tyre dhe me korrektesën e tyre në punë, ata të jenë të aftë për të qenë bashkëpunëtor
të misionit shpëtimtar të Krishtit. U ngjitën në një moment, na thotë se kur Zoti u tha nxënësve të tij, Simon Pietrit, që të dilin përsëri me lundra në liqen dhe të gjuanin përsëri peshë, të hidhnin rrjetat, Simon Pietri, i cili bashkë me peshkatarët e tjerë, kishin qëndruar gjithë natën dhe nuk kishin zënë asgjë. Dhe megjithatë, pavarësisht këtij mundimi, ai thotë diçka Zotit, që për fjalën tënde ne do të shkojmë, pra ne do të vazhdojmë peshkimin. Pra, çfarë kuptimi ka kjo për fjalën tënde, o Zot? Siç na referon Ungjilli, Krishti ishte duke u predikuar njerëzve pranë liçenit të Gjenesaretit, dhe ndërkohë afrohen pranë bregut të liçenit dy lundra, dy barka, dhe bashkë me ta, pikërisht pra ata që dhënë fjalë për nxënësit e parë të Krishtit, duke pregatitur rrjetat e tyre pas një mundimi të lodhshëm gjithë natës dhe pa rezultat. Është një dialog mbreslënës ndërmjet Krishtit dhe Apostull Pietrit, që na jep të kuptojmë disa mesazhe të rëndësishme në këtë kohë. Bëhet fjalë që Krishti sapo i shikon këta njerëz që afrohen, i kërkon Pietrit që të hipi mbi barkën e tij edhe të spostohet pak më tutje në ujë, dhe ndërkohë ju flet njerëzve. Pra mund të kuptojmë që një ndër dëgjuesit e këtij predikimi të asaj kohë është dhe vetë Apostull Pietri, i cili qëndron dhe ka në barkën e tij, pra është edhe Krishti me të. Sigurisht Apostull Pietri mund të kishte dëgjuar nëpërmjet profetit Joan për Krishtin, dhe tani ja ku vjen momenti që takohen ball për ball me të. Dhe nisur nga këto të dhëna që na jep Ungjilli, ne mund të kuptojmë pikërisht atë fjalën e Apostull Pietrit, që për fjalën tënde po shkoj që t'i hedh rrjetat, edhe pse jemi munduar gjithë natën, edhe pse jemi pra pa asnjë rezultat. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon që Apostull Pietri krijon një bindje tek fjala e Zotit. Fjala e Zotit është një fjalë që jep një energji tjetër, që ndoshta aty siç janë të munduar dhe të dekurajuar, kjo fjalë e Zotit bëhet një fjalë inkurajuese për Apostull Pietrin. Shpeshherë ne njerëzit vendosemi në dilema të tilla. Nga njëra anë, arsyetimi i njerëzor, përvoja jonë njerëzore, dhe si me të drejtë Apostull Pietri, njeri me përvojë në peshkim, njeri i cili vinte nga një natë që dim që nata ishte më e përshtatshme për të peshkuar dhe nuk gëzon asgjë. E megjithatë, nga njëra anë, kjo dilemë e arsyetimit njerëzor, dhe nga ana tjetër, fjala hyjnore, ai zëri që zhyte hidhe rrjetën në mëth në thellësi, është i cili është kjo fjalë e cila e bën atë që të marri këtë kurajo të re Apostull Pietri, edhe të shkojë dhe të zhyti dhe të hedhë vërtet rrjetat më në thellësi edhe të ketë atë rezultat. Që do të thotë, ne kemi nevojë të dëgjojmë këtë zë. Hidheni rrjetat më në thellësi. Shpeshherë në jetën tonë, ne dalim të zbrazët nga jeta jonë, nga rrjetat tona që hedhin pa bashkëpunimin me Zotin. Por megjithatë nuk duhet të dekurajohemi, por të dëgjojmë këtë zërin hyjnor dhe të bindemi fjalës së Zotit, e cila është një fjalë që jep gjithmonë fryte, jep rezultate. Këtë tregon gjithë kjo mrekulli e Krishtit me Apostull Pietrin. Sigurisht kjo kërkon një vetëdijesim dhe një vetëdije që ne të bashkëpunojmë me këtë zë. Pra ai predikimi që dëgjoi Pietri tregon për një predikim frutdhënës për të, duke ju bindur fjalës së Zotit, edhe kjo fjalë e tij është ajo që jep frute, dhe madje frute që nuk i kishin menduar. Prandaj le të mos bazohemi vetëm në arsyetimin njerëzor, por të jemi të hapur ndaj një zëri përtej vetes tonë, për të hapur atë idet tona, të jenë të hapur përballë një hiri i cili vjen dhe na jep një mënyrë tjetër të menduari, një mënyrë tjetër që të zhytemi më në thellësi për të kuptuar
që në thellësi fshihet frute thesare, të zhytur në thellësi të mendimeve, në thellësi të zemrës tonë, në thellësi të shpirtit tonë, për të zbuluar vërtet ato që mund të jenë më të rëndësishmet dhe që japin vërtet rezultat. Kujtojmë që shoqëria e sotme është një shoqëri gjithmonë e më e denaturalizuar, më sipërfaqësore, duke mos kërkuar të menduarit thellësisht apo të i zhytur, të zhyten vërtet në mendime, në shpirt dhe në zemër, për të kuptuar një realitet të ri, për të kuptuar disa vlera të cilat janë ato që japin kuptim vetë njeriut në raportin e tij me Zotin dhe me vetveten dhe me të tjerët. Prandaj kjo fjalë është shumë e rëndësishme. Hidheni rrjetat më në thellësi. Le të mendojmë realisht për të zhytur më thellë në dijen hyjnore, sepse këtë na tregon që Zoti di gjithçka dhe tek e i thot hidhi rrjetat më në thellësi, tregoi pikërisht për atë rezultatin e duhur dhe të shumëfisht që i solli kjo bindje në fjalën e tij. E ndërsa ndodh kjo mrekulli, Simon Pietri i thot diçka Zotit, duket si diçka e pazakon, thot, dil për me jo, Zot. Çfarë kërkon të thot me këto fjalë Simon Pietri, Zotit Isu Krisht? Takimi i Pietrit me Zotin, realisht pas kësaj mrekullie, nuk ka për qëllim të na tregoj vetëm mrekullin thjesht në vetvete për peshqit e shumë që ata zunë. Për mrekullia, pikërisht, ne i tregon kush është në vetvete njeriu për ballë Zotit. Dhe ky takim i Pietrit me Krishtin bën që ai të kuptoj kush është realisht në vetvete. Që është njeri i cili është i dobët, që është i pafuqishëm, që arsyetimi i tij bie dhe mbizotron pikërisht, pra e te kalon arsyetimi hyjnor, që Krishti njeh gjithçka. Përballë këtij takimi, njeriu ndërgjegjësohet dhe është i vetëdijshëm për realitetin e ri të tij. Edhe nga ky realitet kupton që është i zhveshur në disa aspekte dhe prandaj kërkon që është i padej për të qëndruar afër Zotit. Por ajo që ka rëndësi është si reagon Zoti përballë Pietrit. Zoti na i thot mos ki frikë, sepse arrihet ai procesi, kupton që Pietri vjen në një fazë të pendimit, zbulohet për ulësia e Pietrit. Janë këto pasi edhe sigurisht i ka paraprirë dhe besimi tek ju bind fjalës së tij. Janë këto virtyte të cilët bëjnë të aftë dikë për të qenë i gatshëm për misionin e Krishtit, si një apostull, si peshkatar për njerëzit. Pra gjithë kjo pjesë ungjillore kërkon gradualisht të na mësoj se çfarë do të thotë që ne të arrijmë një grad më të lartë, siç është ajo e të qenurit bashkëpunëtor në misionin shpëtimtar në botë, bashkëpunëtor të Krishtit. Dhe kjo u arrit realisht me anë të këtij kontakti të vetë njeriut me Krishtin, me Zotin. Sa herë që vim në kontakt me Zotin, ne transformohemi realisht, kuptojmë kush jemi ne përballë Zotit. Dhe gjithashtu të ardhurit në këtë formë dhe të kuptuarit e kësaj gjendjeje tonë shpirtërore, na bën që të jemi të hapur edhe ndaj Zotit për të përfolur me të haptas, por edhe për të ndarë përvojën dhe gëzimin me të tjerët. Vetëm kështu ne mund të tregojmë që jemi apostuj të vërtet të Krishtit. Këtë gjë e arriti apostull Pietri. Kujtojmë që sot bota ka shumë shqetësime dhe përballë problematikave të ndryshme që atë e shqetësojnë. Jo vetëm që ata nuk reagojnë dhe janë të pandërgjegjshëm përballë këtij realiteti sepse nuk kanë ardhur në kontakt me Zotin, por fatkeqësisht edhe tek ata që janë të brisht apo dhe ata të cilët e konsiderojnë veten e tyre të krishterë, nuk janë ende të ndërgjegjësuar për rolin dhe misionin e tyre përballë Zotit dhe përballë të tjerëve. Prandaj kjo pjesë ungjillore na bën
thirrje që çfarë do thotë të jesh një misionar, një apostull, një bashkëpunëtor i Krishtit. Por të mos qenë njerëz për ta parë Zotin si një koncept për të plotësuar nevojat e tyre materiale. Këtë kuptoi apostull Pietri dhe ja arriti që nuk ishte thjesht për të kuptuar, pra për të plotësuar pra Zotin si thjesht bazuar vetëm tek shumica e peshqve që zun, por që kalon dhe bëhet ndje Krishtin, thotë lamë një herë duke kuptuar vlerën në të cilën ka ky mision i Krishtit. Prandaj mos të bëhemi thjesht si disa njerëz të cilët e kërkojmë ta përdorim Krishtin dhe kishën e tij, duke mos qenë njerëz të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm, siç rezultoi realisht me Pietrin, një njeri tashmë jo vetëm i ndërgjegjshëm, por dhe i përgjegjshëm për këtë rol, për këtë mision në të cilën e thërret Krishti. Dhe apostujt e Krishtit kuptuan të gjithë këtë gjë, këtë realitet të ri, kur erdhen në një takim realisht me të. Nisur dhe nga këto çfarë tham Dimitër, që do doja të falenderoja, urojmë të gjithë bashkë me besimtarët të metemi nxënës të mirë të Zotit, që jemi jo vetëm njerëz të fjalës, por edhe ta besojmë këtë fjalë dhe ta zbatojmë. Ashtu qoftë, le të jemi njerëz të fjalës dhe të veprave, le të jemi njerëz që të zhytemi më në thellësi për të takuar Zotin e gjallë, një Zot që bën ndryshimin realisht të vetes tonë edhe të shoqërisë, që ka kaq shumë për një Zot të gjallë, një Zot që të kungojmë me të. Faleminderit.